Pas viteve 90 dhe hapjes së Shqipërisë drejt perëndimit të zhvilluar, në Durrës lindën një mori restorantesh të cilat ofronin kuzhinën më tipike të Italisë fqinje, e njohur botërisht për ushqimin e saj të shëndetshëm mesdhetar, ku peshku dhe prodhimet e detit janë pjesë e pandare tryezave. Quhet Edart dhe funksionon si një restorant dhe pizzeri, lokali buz detit Adriatik i cili servir për degustatorët e kuzhinës mesdhetare, prodhimet dhe pjatat tipike të stilit italian. Këtu, peshku i egër i detit i shoqëron klientët në çdo stin të vitit. Edart ka si specialitetet të saj krudët e marinuara, antipastat me fruta deti, verëra të markave më prestigjioze dhe peshk të sapo kapur nga deti. Që prej 10 vjetësh, ky lokal i ndodhur në sektorin Apollonia të plazhit të Durrësit, është bërë i njohur për larmin dhe cilësinë e prodhimeve të detit. Artin e kuzhinës ne dhatë pak filluam njërë me shkollën. Mas marimin të shkollës, filluam praktikën në disa restorante të ndryshme. Pastaj kam bërë dhe specializimin për një Itali, ajo që një diçka e madhe për mua që më dha një sukses. Dhe pastaj kam 10 vjet që ushtroj eksperiencën dhe punën time te restoranti im, restorante Dart. Gjithmonë na kam bajtur freskia, korrektësia në punë edhe cilësia, mbi gjitha. Pastaj kem filluar dita di ka qenë një punë e palollshme për ne 10 vjet që kemi arritur të mbajmë klientelën në mënyrë që tjetë shumë e kënaqur dhe na vinë na preferojnë gjithmonë. Peshkatarët e zonës kanë sjellë për sot. To janë barkat quhen ditore e sapo ka ardhur peshku në këtë orë zakonisht vjen. Cilësia shihet vetë si është e freskët, nuk di çfarë të them. Gjërat janë gjalla, mund të shikoni edhe vetë ja. Shikoni këtë aragos, gjuzën për shembull. Këtu klienti vetë shihe së rrallë të ushqimeve, do të mund të shijoj edhe panoramën e mrekullueshme të detit Adriatik dhe të gjirit të Durrësit, i cili është i bukur në çdo orë dhe në çdo stin të vitit.